Pranë qytetërimit antik të Bylisit mes kodrave të Mallakastrës me një popullsi prej 12.000 banorësh, frymon qyteti i Ballshit. Dikur një ny kalimi për në jug të vendit, qendër e të gjithë zonës, sot Ballshi duket një qytet i lënë harres e që nuk ka shumë forcë të bërtas. Vëmendja mbi këtë qytet të vogël naftotarësh dhe rafinerinë shumë diskutuar të tij u rikthye në fund të dhjetorit kur disa nga punëtorët të indinjuar për vonesat e pagesave u nisën drejt kryeqytetit. Jemi këtu sepse punëdhënësi ka mohuar pagën e muajit nëntor. Në prag të festave të fundvitit, takimi i sindikatave me ministrin Gjiknuri arriti të prodhonte konsensusin që çoi në sigurimin e pagesës së muajit nëntor për punëtorët. Por tashmë nis një kapitull i ri. Ulliri dhe nafta kanë qenë dhe mbeten pasuria më e madhe që natyra i ka dhënë zonës së Mallakastrës. Por pas problemeve me rafinerinë, ari i zi duket se i ka lënë në balt banorët. Nëse dikur kur shynte në qytet, ndjente në ajër erën e sjufrit apo të naftës, sot kjo erë nuk ndjehet më. Rafineria e ka ndalur punën. Dera është mbyllur dhe brenda saj shihet vetëm roja. Oxhakët janë të fikur. Ndjehen tek tuk lëvizje të punonjësve dispeçer, të cilët ndonse nuk paguhen, vazhdojnë ta ruajnë uzinën dhe të shkojnë në punë. Ndonse rafineria aktualisht është e stakuar. Çdo zjarr apo shpërthim brenda saj do të ishte fatal. Ata janë mësuar të ruajnë uzinën si shpirtin e qytetit, ashtu sikurse edhe në vitin e mbrapsht 97 e mbrojtën me armë në dorë. Por sot mallakastriotët ndjen të zhgënjur. Shtet apo privat nuk ka rëndësi për ta. Tashmë naftën, pasurinë më të madhe po ua marrin çdo ditë nga nën toka, ndërsa fati i tyre dhe i familjeve është ende i mjegullt. Nuk është as pak rastësi. I pari që pyesim dhe i drejtoj mikrofonin, punon në uzinë. Kështu e quajnë ata rafinerinë. Dhe në fakt 4 nga 5 njerëzit që rastësisht pyetëm në rrugët e qytetit ishin punonjës të uzinës. Njerëz që në fakt gjithë jetën e kanë kaluar në rafineri, që me hapjen e saj në vitin 1978. Unë kam 22 vjetë që punoj në rafinerinë e Ballshit. Aktualisht ne tashi po rrim për pazar se s'kemi marrë rrogat e prapambetura. Janë me gjithë dhjetorin janë 15 pagat prapambetura. Ne na ka thënë që pritemi se do vi një biznesmen tjetër, do ta marrë në përdorim, do ta marrë kështu, ne nuk ka s'ka të qartë. Këta janë për të ndjekur penalisht, këta e ka shtetin dorë. Në rrugët e qytetit ka pak lëvizje, pak njerëz të cilët bëjnë xhiron e përditshme, siç e cilësojnë ata, dhe teksa presin që rafineria të hapet e të nisë punën, përpiqen të na shpjegojnë se çfarë po ndodh aty. Rafineria ka amortizim, por rafineria është në gjendje pune. Me pak investim, rafineria është ecë dhe punon shumë mirë, pa asnjë problem. Aktualisht, s'vetë jeni punë. Ne shpresojmë të kemi edhe shteti. Privatizimet, koncesionet, pagesat, borderot janë tashmë terma të njohura për të gjithë ata. Ndonse në fakt shkaku i bllokimit të punës është diku tjetër. Rafineria nuk ka lënë të parë dhe me sa duket nuk është në gjendje ta blej. S'ka shlyerje, ka marrë lëndën e parë, nuk ka shlyerje detyrimet e dhura për blerjen e lëndës parë. Ka ndërprerë furnizimin me lëndë parë dhe nuk po jepet rrugë zgjidhje. Tani në 40 vjet që ju keni aty në uzinë, a ka pasur raste të tilla? Domethënë, ka kriza të tjera uzina? Ka pas vetëm në vitin 2015. Po pse ndodh? 13 muaj pa paguar. Akoma nuk janë marrë pagat. Bashkëshortja juaj punon? Jo. Punoni vetëm ju? Unë jam marrë në punë. E vogël është shkatruar, është si një femër që duhet vit për vit të ndrosh rrobën. Unë kam punuar e parte që nuk kam me, super të vështirë. Habitim vata në Tiranë dhe një vjetë ati shtruar që me zi jetova. Por ndërsa qytetarët përpiqen të mbajnë zemërimin e zbehur nga shpresa në këtë ditë para të janarit, kryetari i bashkisë shkon edhe më tej, ku shprehet se kjo situatë favorizon kompanitë të tjera private në fushën e naftës.
Në fakt, qyteti Ballçit është një qytet naftëtar, edhe pjesa më e madhe e atyre qytetarëve e kanë të ndërtuar jetën me atë uzinë dhe me prodhimin e naftës. Në momentin që mbyllet, ata ngelen me duar lart dhe me syt nga qielli. Ndonse nuk përmend emra konkret, ai pohon se pasojat sociale të qytetit në rast të mbylljes së rafinerisë do të jenë të rënda. Aq më tepër kur sqaron se i gjithë sistemi i furnizimit të qytetit me ujë të pishëm komandohet nga rafineria. Ka pas tendenca që kjo uzinë të mos punonte, qoftë edhe nga aktorë të tjerë, nga aktorë të tretë, të cilët nuk ishin të interesuar që kjo uzinë të punonte, pasi kompanitë fuqishme private ndoshta lobonin fuqishëm edhe ndoshta lobojnë akoma fuqishëm në pushtetin qendror që kjo uzinë të mos punojë, sepse nëse punon do të ulte tregun e tyre, do të ulte interesat dhe përfitimet e tyre. 2018 ka nisur me pikë pyetje dhe mosbesim tek banorët e Ballçit. Çfarë do të ndodhë me fatin e tyre? Unë kam rreth 18 vjet që punoj në uzinë. Ne jemi thjesht popull që nuk mund të dim se çfarë bëjnë të mëdhenjtë. Ne duam bukën e fëmijës, të ushqejmë fëmijët edhe sepse ajo po nuk ka arritur për më. Ballçi, ne sa po shikojmë që unë jam biri i Mallakastrës, jam lidhur, rritur këtu dhe punoj këtu, do të kaloj në gjendje kaotike. Për këta banorë dhe fëmijët e tyre nuk ka shumë rëndësi nëse rafineria është e shtetit apo e privatit. Nuk ka shumë rëndësi nëse presidenti i kompanisë është miki të majtës apo të djathtës. Ata nuk i njohin shumë mirë termat financiar dhe makroekonomik. Ndonse janë përpjekur të mësojnë se ç'po ndodh me borxhet e firmës. Përse rafineria nuk po investohet? Kush qëndron pasaj? Dhe si është e mundur që nafta del me humbje? Me qëllimin e vetëm që në fund të kuptojnë cili do të jetë fati i tyre. Por me gjithë këto pikpyetje dhe fakte, mallakastrotët nuk e kanë harruar se 2 vjet më parë në prag të vitit elektoral, kryeministri dhe stafi i tij premtuan rilindjen e industrisë së naftës. Dhe ky është fakt. Po ne kemi negociuar me këta investitorë që dolën më të vendosurit dhe më seriozët për ta çuar këtë punë përpara. Kushti ka qenë që ditën e parë të gjithë njerëzve, siç e premtova ju në takim, i duhen paguar rrogat e parametrit. Një nga sfidat që kishim si qeveri ishte rivënia në punë e përpunimit naftës në vend. Për arsye nga më të ndryshme, por mbi të gjitha, për punësimin e njerëzve dhe për ta mbajtur këtë aset strategjik, që edhe Shqipëria si shumë vende të tjera që kanë naftë, të ketë mundësi të prodhojë naftë. Mundësohet nga Alp Telekom, sponsor i përgjithshëm. Erdi sërish ajo kohë e vitit, kur gjithçka vishet me magji. Kur një kartolin me fjalë zemre kthehet në një super kartolin. Kur një pemë e thjesht kthehet në një super pemë. E një fjongo dëshirash mbështjell super kutin. Sërish ajo kohë.